Shkonin njerëzit ta ngushëllonin ndërkohë që ishte ai I cili I ngushëllonte të tjerët. Tregohet për një njeri të nderuar, Urwa ibn Zubair, rahimahullah, nga brezi tabiinëve, se në një udhtim të tij u përball me një caktim të Allahut subhanahu wa taala, ku një kal I tërbuar godet birin dhe vdes në vend, I shkakton vdekje. Ndërsa këtij e godet në këmbë dhe I shkakton gangren, pra që ishin të detyruar t'ia prisnin këmbën. Me të varrosur birin, vendosin edhe t'ia presin këmbën dhe pajtohet me diçka të tillë. Pasi e kaloi këtë pjesën e prerjes së këmbës, së gjymtyrës së tij, njerëzit shkonin ta ngushëllonin, por nuk dinin nga t'ia fillonin. Vallë me këmbën apo me djalin, ndërkohë që ishte ai thot I cili I ngushëllonte të tjerët duke thënë: "Falënderimi I qoftë Allahut për gjithçka ka caktuar për mua." Allahu mi pati dhënë 4 gjymtyrë kryesore, pra 2 duar dhe 2 këmbë. Caktoi që njërin prej tyre të ma marr, faleminderit o Zot, më ke lënë 3 të tjera. Allahu mi pati dhënë 7 fëmijë dhe caktoi që një prej tyre të më paraprinte për tek mëshira e Allahut, insha Allah. Të faleminderit o Zot për këtë mirësi. Shkonin njerëzit ta ngushëllonin ndërkohë që ishte ai I cili I ngushëllonte të tjerët. Këtu mund të jesh njeriu më I pajtuar me caktimin e Allahut. Pra çfarë do të thotë të jesh I pasur, jo në sasi të nderuarit e mi, po të shijosh mirësitë e Allahut subhanahu wa taala. E mirësitë e Allahut shtohen me falënderimin ndaj Tij, siç thot Zoti xhella xhelalu: "La in shakartum la azidannakum." Nëse ju do të më falenderoni për mirësitë të cilat ua kam dhënë, qofshin këto shëndet, qofshin këto mirësitë e panumërta të cilat nuk mund t'i numërojmë ato, unë do ua shtoj juve mirësitë akoma dhe më tepër.